Ministra e Mjedisit dhe Turizmit Mirela Kumbaro dhe Ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor Arbian Mazniku prezantojnë aktivitetet e kalendarit kombëtar të vitit të pyjeve. Pyje dhe kullota. Dhe ku prandaj bëhet shumë e rëndësishme tërheqja e vëmendjes ndaj një pasurie që duket sikur e kemi aty dhe rritet vetë, sigurisht që pyet sikurse natyra e ka bërë, kanë gjithë aftësitë e tyre rigjeneruese, por kjo varet shumë se si sillemi ne me to. Rreth 80% e 65% të territorit janë pronësi e bashkive. Administrohen nga ju. Kjo tregon se sa e madhe është përgjegjësia që bashkitë, strukturat tuaja, specialistët e pyjeve, njësitë administrative dhe ju vetë si titular keni në mirë menaxhimin e tyre. Nga ana tjetër, ky inventar na tregoi se pyjet në Shqipëri janë relativisht të rinj. Pra, është një vend i pasur me pyje të rinj që shihen si një potencial shumë i rëndësishëm për rritjen e përfitimeve mjedisore, por edhe ekonomike në të ardhmen. Ama as kjo nuk mjafton. Përkundrazi. Tani do kaloj tek një pjesë që është më mirë t'i themi gjërat siç i kemi edhe probleme siç i kemi konstatuar. Në këto dy vite monitorimi shumë të detajuar që Agjencia Kombëtare e Pyjeve dhe Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka bërë në territor në secilën nga bashkitë. Nuk e fshet dot që fatkeqësisht rreth 8 vite u bën nga kalimi i pyjeve në administrim të bashkive dhe 4 vite pas hyrjes në fuqi të ligjit për pyjet, na rezulton se më shumë se gjysma, pra 33 bashki, nuk kanë asnjë plan mbashtimi. Ka bashki që gjatë gjithë periudhës 8 vjeçare që administrojnë pyjet, nuk kanë asnjë shpenzim si zë investimesh në fondin pyjor. Prandaj, përfshirja dhe mirë koordinimi në nivelin më të lartë nga të gjithë aktorët, që nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, Agjencia Kombëtare e Pyjeve, tek drejtoritë pyjore në përbashki, gjithashtu Fakulteti i Shkencave Pyjore, shoqatat, grupet vullnetare, është hapi i parë që për vitin e pyjeve ta kthejmë në një vit ku të përqendrohet gjithë vëmendja në një plan kombëtar. Nuk është thjesht çështja të bëjmë mbjellje sporadike, sa për të thënë që po e mbështesim vitin e pyjeve. Dhe puna më e rëndësishme këtu takon bashkive, do të thënë juve. Jo vetëm në përcaktimin e hartave, jo vetëm për pyllëzimet, për rigjenerimet e vegetacioneve pyjore, por sidomos në planifikimin e modeleve të menaxhimit.